Mirë jemi rikthyer sërish drejt për së drejti në Report Televizion me një herë me zhvillimet më të rëndësishme deri në këtë moment. Ndjekim së bashku titujt kryesor. Burime nga policia e shtetit konfirmojnë se është arrestuar Harry Simpson, anglezi i fundit që ishte shpallur në kërkim për vrasjen e Ardiani Kulajt. Autoritetet tona janë njoftuar zyrtarisht mbrëm për arrestimin e tij në Londër për vrasjen e ndodhur më 19 prill në Lezhë. Një dit pas arrestimit të fortit të Niklës, Walter Bami për vrasje në Larush, Krenea dhe FNSH kanë kryer kontrole në Nikl dhe Tapiz, ku janë shoqëruar disa persona të tjerë. Aksioni u ndërmorë në orët e para të mëngjesit të sotëm. Kryeministri shqiptar Edi Rama vjen turin për procesin e Berlinit në Bosnjë dhe më pas në Malin e Zi dhe Serbi. Pas ditën e djeshme takoi presidenten dhe kryetarin e kuvendit në Kosovë, por u refuzua nga homologu i tij. Rama ka deklaruar se Kurti po izolon Kosovë. Nga Azerbajxhani, ku ndodhet në një vizitë zyrtare, presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj tha se dialogu është jetik për Kosovën dhe Serbinë që duhet të shohim për te i mërive të së kaluarës. Sipas presidentit Begaj, zbatimi i marrëveshjeve do të jetë në dobi të gjithëve. Një zjarr ka përfshirë gjatë natës një azil në Milanët Italisë duke shkaktuar vdekjen e 6 moshuarve dhe plagosjen e mbi 80 të tjerëve. Tre prej plagosurve janë në gjendje të rëndë, ndërsa përjashtohet zjarrdhënia e qëllimshme.